Kryeministri Edi Rama njoftoi emrin e këshilltarit të tij për rajonin. Ai është Shkëlzen Maliqi. Njoftimi u bë këtë të njëjtën në rrjetin social Facebook. Pjesë e kabinetit të tij do të jetë dhe një intelektual i njohur i mosvarur nga Kosova, Shkëlzen Maliqi, shkruan Rama në Facebook. Shkëlzen Maliqi, veç të tjerash, është edhe themeluesi i kompanisë Gani Bobi-n që duke filluar nga viti 2005, ka parashikuar humbjen e Partisë Socialiste në zgjedhje, duke përfshirë dhe humbjen e thellë të Edi Ramës ndaj Lulzim Bashës në zgjedhjet lokale të vitit 2011. Gani Bobi ka punuar gjithmonë në Shqipëri, kontraktuar nga Klan, televizioni më i afërt me qeverinë e Sali Berishës. Në shënimin e tij në faqen personale në Facebook, Rama ka bërë të ditur dhe faktin se kabineti i tij i ardhshëm do të ndryshojë thellësisht nga aktuali. Kabineti i ri kryeministrit do të ndryshojë thellësisht. Numri i madh deri më sot i këshilltarëve do t'ia lërë vendin një bërthame strategjike njerëzish me cilësi të spikatura, të cilët do të luajnë rol kyç në përgatitjen e vendimarrjes, shkruan Rama. Sipas tij, kjo zgjedhje është bërë pasi Shqipëria do të ecë më shpejt drejt Kosovës dhe fqinjve në tërësi. Ne duam të ecim më shpejt në drejtim të Kosovës dhe të fqinjve të shqiptarëve në tërësi për të mundësuar të gjithë bashkë projektin e një rajoni plotësisht integruar në Europën e Bashkuar. Marrëveshja e Kosovës me Serbinë ka shënuar fundin e konflikteve të mbartura nga ish Jugosllavia dhe ka hapur një horizont të ri, mundësisht që na takon ne, njerëzit të këtyre territoreve, t'i kthejmë në zhvillim ekonomik, social e kulturor, pa humbur vite të tjera të çmuara. Shkëlzen Maliqi na është bashkuar për këtë qëllim të lartë fisnik, shkruan Rama në profilin e tij në rrjetin social Facebook. Pak ditë më parë, kryeministri i ri njoftoi për emërimin e generalit Sandër Leshi në postin e këshilltarit të mbrojtjes, si dhe të Vali Bishgës, si drejtorin e kabinetit të tij.